Rusia ka nisur një sulm masiv me raketa gjatë natës në qytetin qendror të Ukrainës, Kryvyi Rih, duke vrarë të paktën 3 persona dhe plagosur 25 të tjerë dhe duke dëmtuar infrastrukturën civile, ka thënë zyrtari të Ukrainës të martën në mëngjes. Ka të vdekur dhe të plagosur, tha Serhii Lisak, guvernatori rajonit të Dnipropetrovskit, ku ndodhe dhe Kryvyi Rih. Gjatë orëve të para të së martës, sirenat e sulmit ajror u ndezën në të gjithë Ukrainën, ndërsa zyrtarët ushtarak të Kievit thanë se forcat e mbrojtjes ajrore kanë shkatruar të gjitha raketat ruse që synonin kryeqytetin Ukrainas. Komanda e lartë ushtarake e Ukrainës ka thënë se forcat ajrore kanë shkatruar 10 nga 14 raketat që Rusia lëshoi në Ukrainë dhe një nga 4 dronët e prodhuar nga Irani.